klishta gardian, të cilët e patën plagosur bojarhimën në Dubrov, dhe mandejnë në Pozharevc të njëjtit gardian e kanë rrohë për vdekje njeriu në plagosur, të cilën e kanë plagosur praprakisht një muaj më herët ata vet. Po, u jam interesu për këtë çështje edhe më një herë kur u pata liru prej burgut, përgjigja që e pata marrë në atë kohë nga institucionet e sistemit drejtësisë që kanë qenë nënën mikun, ka qenë se unmiku e ka marrë një qëndrim sipas të cilit nuk ke të drejtë ta gjykosh dikë në mungesë. Pra, nëse kriminali mungon, ti kot bën padi, sepse konsiderohet që ai nuk është këtu dhe rasti kundër ti nuk ka prioritet. Janë me mira kallëzime penale që i kanë bërë shqiptarët pas luftës. Nuk është që shqiptarët kanë qenë pasiv. Shqiptarët kanë bërë kallëzime penale. Por prokurorët nuk i kanë përfillur ato kallëzime penale sepse kanë thënë që me gjas kriminalet e këtyre kallëzimeve penale ose të dyshimtë për kriminal nuk janë këtu. Dhe prandaj gjatë tyre viteve të pas luftës janë marrë ekskluzivisht me pjesëtarët e UÇK-s me kët makinacion të vogël që duket vetëm teknik, për shkak se është thënë që nëse dikush ka kallëzim penal ndaj UÇK-s, atëherë konsiderohet që ai pjesëtar i UÇK-s me gjasë është këtu dhe le ta përsekutojmë, le ta ndjekim, le ta gjykojmë, le ta dënojmë. Ndërkaq kur bëhet fjalë për një kriminal serb, e pa ai me siguri nuk është këtu, prandaj ky rast spostohet edhe nuk është më prioritet. Pra, që kjo padrejtësi themelore me një detaj teknik është ajo që ka bërë që për plot sirtarët e unmikut, po edhe institucioneve tjera drejtësisë në Kosovën pas luftës, të jenë me kallëzime penale të cilat nuk aktualizohen asnjëherë. Kroacia e ka bërë të kundërtën. Janë me qindra, në mos edhe me mira, kriminal serb, të cilët janë dënuar mungesë në Kroaci. Edhe Serbia vazhdimisht ankohet që kjo po e pengon kthimin e serbëve në Kroaci. E Kroacia i thotë, po nëse janë kriminal, nuk kam se frigohen. Anë Kosovë ka ndodhe kundërta. Qaj Dragan Milanovic, që në kom dëgju vetë të bisedu ma të komatinën, kur e pyti, tha, ku po ndodhësh? Tha, prej Beogradit dhe i Mitrovic. Përshkak se një ditë ose dy ditë njavë kanë shërbyn Mitrovic ata. Përveç se kanë qenë gardian, po Pozharevc kanë shërbyn Mitrovic. Edhe dhe më thonë ata dhe kanë mujtë më këthy në Kosovë, kërkush nuk i ka pengu. Pse? Pse na këthimin e sërve nuk i kemi lidhë as me historinë e sërbit që i po këthejet, e as me historinë e pronës ti. A i po thotë po këthejet të prona, po du të takëshyrim pak, mësë ja ka dhonë atë pronë Rankovici, bënë vaki. Bënë vaki ja ka dhonë Miloševiqi, na shtaj ka morë në kohë në reformës agrare midis dy luftave botnore, du të me këshyrë që i këthimit e prona, që i e pronë, kur e ka morë ajat pronë. Dhe du të me këshyrë historinë e vetë sërbit. Prandaj po them, këtu janë gjitha gjërat të lidhura me njëra tjetrën dhe masakra e Dubrovës është një si pikë neuralgjike në këtë rrjetin e madh të padrejtësisë ndaj popullit tonë, se një drejtësi e cila është e mohuar është padrejtësi e vazhdueshme. Mendoj që e vetmja mënyrë që të bëhet diçka për këtë çështje është që përveç se të krijohet një lloj institucioni, lloj të le të themi Simon Wiesenthalit, atij evrejt i cili ka pasur qendrën e vet në Vjenë dhe ka arrit të identifikoj dhe të mundësoj kapjën e drejt 1000 nazistëve, a i ka vdek para disa viteve, njëkosisht shteti Kosovës të shqyrtoj mundësit se qëfar kanë bërë shtetet në të kaluarën për t'i kapur kriminelet nazistë Gjerman, dhe kësisoj ata mandej t'i gjykoj në përvendet e tyre, ku sigurisht që rasti më shquar për këtë gjë është vetë Izraeli. Dhe me thonë, ne nuk mund të presim që Serbia do të najdorzoj kriminelet, aqë më pak nëse kjo qështje ngritet në bisedime me Serbin, sepse në ato bisedime është të qartë, një farë mënyre ti nëse flet për krimet, ti përja falë pa të kërku falje, për bën pjesë të pazarit. Nuk jo qështje drejtësisë, dhe me thonë që është shumë e gabushme nëse ngritet asisoj. Si kusht po, por jo si tem, nëse e bën si tem, ti përja falë. Në momentin që e bën tem, ti ja ke falë. Nëse ja bën kusht, atëherë kjo ka kuptim. Sepse është përbrenda zonës së drejtësisë e jo të pazarit politik. Pra, shteti i Kosovës, përveç një institucioni të tillë të llojit të Simon Wiesenthalit, do duhej që të shqyrtojë përvojat e shteteve të tjera në ndjekjen, kapjen, gjykimin dhe dënimin e kriminalëve nazistë. Sepse drejtësia për neve nuk mund vi prej dikujt tjetër. Sikurse të çdo gjë në jetë, edhe këto mund të na ndihmojnë të tjerët, por bartës kryesor dhe sidomos inicues të drejtësisë ndaj popullit ton, jemi ne dhe vetëm ne.